pa dashur që të bëjmë oponencën profesionale të dokumentarit. Për hir të vërtetës, programi ishte i çik i shtrirë në argumenta, për të mos thënë që i shkonte deri në hallakatje, sepse kishte një përpjekje për të marrë dhe analizuar shumë sektor, dhe një nga këto ishte ai i reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi në tërsinë e saj nuk mund të hidhet poshtë afër fe vetëm me intervistën e një prokurori për të cilin unë ndaj vlerësimin që është larguar pa të drejtë, paktën profesionalisht, sepse... Jo, ai që donë në kontekstin e tillë, se kishim donë General Lizin, i cili tha 99.8% e si përfaqe së mbjell me ashash është ajo së identifikuar, ka thënë. Dhe ky General Lizi mori 10 hektar tokë në Bregdet nga antimafia. Ndërkohë që... Jam shumë dakord me pyetjen tuaj. Doli në mbrojtje një ish ministri, një ministri të brëndshëm që nën hyqmin e tij, nën pushtetin e tij, që kanabizuar gjithë vendin. Dhe prokurori i cili e hetoi dhe e qoj para drejtësisë të ministrë drejtësie, u hoqë. Në këtë kontekst, në këtë kontekst, kjo nuk do të thotë që e gjithë reforma në drejtësi, sepse konkluzioni ishte që e gjithë reforma në drejtësi hidhet në kosh, dhe këtë e dëshmon fakti që hoqën këtë prokurorë. Unë thash në mënyrë, e kam shkruar dhe e them që largimi e ti prokurori ishte një gabim apo një veprim i qëllimshëm. Ndërsa historia e shefit të policisë italiane që përgjigjej për të monitoruar territorin, është një histori tipike korruptimi. Njëriu që shërbente si garancia, ndërkohë që ne mund thonim këtu që kanabis tu vjedhe dhe tjerë, certifikonte, do nishte arbitri. Ai ishte që jepte certifikatën i virgjërisë, ginekologu. Dhe në momentin kur ky thoshte që ne që e shohim nga ajri këtë punë, nuk shikojmë gjë. Dhe mbi gjitha ky ishte i huaj, se ne të huajin besojmë shumë. Atëherë edhe të tjerë do të dëroshim të ulnim kokën, thoshim që po, është vërtet kjo që po thot ky. Dhe momentin kur kjo konfirmon një afer gjigande, e cila prodhoi atë fenomenin e famshëm të kanabizimit me një kosto të lahtarshme, jo thjesht sepse në atë kohë u prodhua drogë, por pa hyrë në fushën e Zotit Eliti, ajo para e injektuar në ekonomi, nuk dihet se sa do ta ketë efektin prapa veprues. E shkatroi ekonominë. Me prishjen e konkurencës, me prishjen e garës, me dukjen e këtij që ka një rrok 500 euro në muaj përpara atij që i le 500 euro bakshish në